Sa më i madh të jetë besimi i njeriu, aq më i madh është durimi i tij. Sa më i madh të jetë besimi i njeriu, aq më i madh është durimi i tij. Për këtë arsye ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin e saktë, was-sabru dhiya. Durimi është dhiya. Çfarë do thotë dhiya? Energji dhe dritë. Pra duhet një energji shumë e madhe për ta marrë njeriu nga dëshira e tij mos me adhuru, po me çu në adhurim. Nga dëshira e tij për të bërë gjunahe që mos bëj gjunahe. Nga dëshira e tij për të shpreh dhe për të anku dhe për të rebelu, por i nën diçka që është jashtë asaj që ka prit, fatkeqësi, smundje etj. Për të qenë vetë përmbajtur. E gjitha kjo ka nevojë për çfarë? Për energji të jashtëzakonshme. Për këtë arsye ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam durimin dhiya, energji me dritë. Sa më i madh të jetë njeriu në veprat e tij, në punën e tij, në imanin e tij, për këtë arsye për ta mbyllur se s'du të zgjatem. Sa të vështirë ka një njeri për ta lënë një haram, qoftë është me imanin e tij dobët. Shumë vështirë ka. Dhe sa të lehtë ka një njeri që është me imanin e tij të fortë për ta lënë një gjë që është haram. Çfarë nuk i bën përshtypje. Ky tjetri duhet ta mori me përshkallëzim me një sot, 2 nesër, 3 pas nesër, derisa ta lejë për shkak. Kurse ky që është me iman shumë mirë pa mendan, i ke pati shumë njerëz kur futen në Islam i lejnë të gjitha. Tak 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 hec. Pse se është imani në kulmin e vet, për këtë arsye dhe vetë përmbajtja dhe fuqia e tij për të vetë përmbajtur është shumë më e madhe. Çfarë duhet bëj thotë? O vëlla duhet bëj një orë thotë mi thuj të gjitha, s'ka problem. S'ka problem. Sepse imani i tij është në kulmin e tij dhe durimi i tij njëkohësisht është në kulmin e tij.